Shtatë shkurt 1807, ushtaraku francez Napoleon Bonaparte filloi luftën kundër Rusisë dhe Prusisë në Poloni. Shtatë shkurt 1914, në Keystone Studios u shfaq filmi Kid Out of Race at Venice. Ky ishte filmi parë ku ka luajtur aktori anglez Charlie Chaplin. Shtatë shkurt 1971, Qeveria Zviceriane miratoi një ligj me anë të cilit i jepet edhe drejta e votës edhe grave të vendit. Shtatë shkurt 1974, ishulli i Grenadës në Amerikën Jugore arrin të shkëputet nga Britania e Madhe dhe të shpallë pavarësinë e vendit. Shtatë shkurt 1977, Bashkimi Sovjetik, në kuadër të misionit Sajos, bëhet lançimi në hapësirë i sondës hapsinore Sajos 24. Shtatë shkurt 1979, Plutoni hyri në orbitën e Neptunit për herë të parë që nga koha që këto dy planete njihen në shkencë. Shtatë shkurt 1990, rënja e Bashkimit Sovjetik, Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik pranon të heqë dorë nga pushteti i saj monopolist. Shtatë shkurt 1992, Holland u nënshkrua në qytetin e Maastrichtit, Marrëveshja e Maastrichtit, e cila çoi në krijimin e Bashkimit Evropian. Shtatë shkurt 2008, shënohet fillimi i misionit STS-122 në stacionin ndërkombëtar të hapësirës me laboratorin Columbus Evropian. Shtatë shkurt 2006, Itali u nda nga jeta në qytetin e Milanos piktori i njohur shqiptar Ibrahim Kodra. Shtatë shkurt 1812, Britania e Madhe, ka lindur në qytetin e Landport, Hampshire, shkrimtari i njohur anglez Charles Dickens. Shtatë shkurt 1954, Gjermani, ka lindur kantautori i njohur gjerman Dieter Bohlen, ai ka qenë pjesë e grupit të suksesshëm Modern Talking. Shtatë shkurt 1978, Shtetet e Bashkuara, ka lindur aktori i njohur amerikan me famë botërore Ashton Kutcher, ai numëron një sër rolesh në kinematografinë hollywoodiane.